Këshilli i Legjislacionit miraton hapjen e listave të kandidatëve për deputet. Ligjvënësit vendosën të miratonin propozimet e opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit zgjedhor, duke hapur listat e kandidatëve. Sipas amendamentit të miratuar, shprehet se lista do të hapen në jo më pak se 2/3 e kandidatëve, ndon argumentin që të respektohet kuota gjinore. Parashikimi në kushtetut i votës para përqyse në 2/3 e listës, pra në jo më pak se 2/3 e listës, vendos një dysheme e cila e bën të mundur rritjen e standardit të konkurrueshmërisë dhe garanton për veç të tjerave atë që ne tashmë e kemi të arritur standardin e përfaqësimit të parazisë gjinore. Çështja tjetër që ishte propozuar nga opozita ishte heqja e koalicioneve parazgjedhore. Sipas nenit të riformuluar, koalicionet tradicionale bien automatikisht pasi janë në përplasje me listat e hapura, që pamundsojnë administrimin e procesit. Do të bënte të pamundur në kuptimin praktik, jo teorik, por në kuptimin praktik një votim me listat hapura dhe koalicione. Nga ana tjetër, i jep mundësinë subjekteve të caktuara partive politike ose subjekte të reja politike, parti politike që mund të krijohen, të cilat mund të organizohen me një listë të vetme, brenda një logoje, qoftë e re, qoftë ekzistuese. Pika që hapi më shumë debate ishte ajo e pragut zgjedhor. Këtë çështje deputetët vendosën që mos ta sankciononin në kushtetut, por në kod zgjedhor, ku për të cilën opozita parlamentare kërkoi garancinë nga majoranca, që pragu të mos bëhet pengesë për marrjen e mandatit në zgjedhje. Majoranca të garantojnë nga sot që prag kombëtar do të jetë pragu natyral i çdo qarku. Pra një subjekt zgjedhor që mundson marrjen e një mandati në një qark, nuk duhet të humbë atë mandat për çdo lloj artifice tjetër në një liste që mund sankcionohet në kod. Në mbështetje të kryetarit të grupit parlamentar demokrat, doli socialisti Adnan Shameti, i cili ishte në sinkron të plot me të. Pra të drejtën për të zgjedhur do ta ketë sipas pragut natyral të çdo qarku, duke bërë këtë arsye tim, shpreh sigurinë time që kjo është mënyra e vetme për të identifikuar këtë prag. Ndryshimet kushtetuese tashmë do të shkojnë në parlament në datën 30 korrik, ku votat për këto ndryshime duket se janë të garantuara nga bashkëpunimi i socialistëve me opozitën parlamentare. Por se sa do të aqetësojë klima politike, kjo mbetet për tu parë, pasi opozita e bashkuar, ajo që dogjë mandatet, e cilëson këtë veprim të parlamentit, si një shkelje të marrëveshjes së 5 qershorit.